مازن لیلی پی کوریان میزن الحدیس دیل میرم دسام دهان دسام نی بگتیه دسا سکانی ریک تو چه نکام ما را سی فس میل سما این بگتیز سکاکوش کنیک تان مپر یشتیتی سی پلاکا که کدلا نکه تری سی که بیلیم کترا پنز ویت سکه تری کنو تان یان پس ویت یشت ویت شتاگ ویت کترا تی پنز کم یه توه چمه هنگ تو کم هستم کم یه توه تو پک اوی سکا یه تیس از زورش می تی کنیک تان Dhe një thëmë vendit, të tëre një thëmë shumë të pajtë për faqet zezë tanë këtë vend është. Ma fortë se na kërkushin nuk vuë këtë në vendeve. Një thë bolë ma me vuëtje. A pe se kanë vuët, kanë ikë tonë. Roga gjënë, s'ka na punë, s'ka na... Qa këna me bëmë qëke, qa këna me thonë? Pra shëjtë, jam me ilë në ndjilaj, nga fshati kute malëtia madhe. Na e kaloj mirë më shëqishuj, në kujtë e s'ka dalë asisi në rrungë. Ka shtro dy kamiona me zhavonjot në me dhe, dhe masijave gjitha prishë, gjithë rruga. Këtë, sot për shamë janë fikë drita gjithë ditën, ujtë dimnit ka na të bjenë shni, vjerës ka na hitë, 60.000 lek mujë, 70.000 lek, pa drita gjysën e kuës. Edhe me bëna i defekt dalë me riparojmë se zelë kush nga poshtë. Po i marrini, mos me pagu e lëk pagu. Beton se i kanë ashtru, e kanë ashtru e nga 5 familje dhe ma thamë. I këtë suvë veni tonë. Nga ka shkuar rrëth 2020. Shri s'ka bo rrugën tonë, rrugën kryesore nga rrugë e isi dhe në rrugë të linë, të rrugë e kutës. Në ka qua rrugën e tja asfaltin krejt. Ne i konstruar 2-3 kamiona zhavol, dhe i edhe asisten kete. Shumë? Shumë në rajtë. I kanë alon qafë bashkis, kryetorit bashkis, asisten. Poj, kur vjen pune votave, mas votave, nuk vjen kush brafë asisten. Pani më shtetit atë sistem. Jo përshin një vetë jashtë rruga, sigura përsh më apasitën, një kushtot të e bëm, një kushtot të qënë, pra një punë e votave, mas votave nuk një kushtë më apasitën. Shime, që për rrugë? Dhe kërona na vetë personat nga qatarë që e tëjnë tonë, me i me shtona me gjallërë, me qatërë. Ka një këshumica, 3-4 djemë si janë atërisë, si janë ma. Si janë ma, ka një ka? Qa a bëllë to? Arsyja, pëse ka një? Pa të në shtetit, pa një, pa punë, pa rrugë, pa asesit. Vesh prece paka, lata, do më jetu me ta qa a bëllë. Jo. Që urna është prune i tonë, njësën baktilje gjithë dimit jashtë, asë i vjetu i nëme me bojë ura, asesit. Në të në kryt, i më të rrujë gati. Shtigjeve të fëmiri jasë Seri unë sa po këthehem nuk të koj njëri Zemra më përët Sa bëgjume në livade Nuk të koj të bukra në sorkade Po që pëndo me ty, që pëndo Mërësi e ma Fshatë shumë i mirë. Une nërë matë portë kam bo një autobus.
ka pas përpullësi shumë. Tu më janë mlidhë njerëzit, që ishën 5 natje zvishin për me dzonë venin për me ikë në Shkodër. Sija erdi drejt Ramjes për ditë më shumë. Njerëzit u shkuden prej fshatëve pa rrugë, s'kishte rrugë. Tashë rruga për drejt këto, sidomos dhej në linaj, e e këtë shtepërësh, apo asfalti, apo ne e këtë përmëtua si do të bojmë dhej në kurte, por fazë do të dhej, edhe e në shumë të knaqen. Tash kjo shpresë, po ne lënë këto, me nej. Këna metë 14 shpija, në shatin kurte në taj. Për zëdhe tash këna metë i këtë brezë, jo në këtu ishtë vjetit me gra, e me nai fëmi ku i ka zonë puna. Arsia vetëm prej Fugaralekut një edhe prej rrugës, prej infrastrukturës së rrugës, se shumë e keqe rruga, edhe si kur me kënë rruga dhe i këto, jo si kishin nejt, po si po, edhe qa ka nëra poshtë, pretendojnë me shvëllëzua këtë vend, ka veni po shvëllëzua më tysh. Se edhe nuk të bojnë shumë prodhime, se edhe ujë nuk kena. E keqja është se s'kena i ujë. Gjatë verë s'kena i orë, 2 orë ujë maksimumit. Ujë silë se në rrërë. Asë si ki të shku menja, ujë për menë shumë. Ta është venë shumë i mirë. Po me bimë mjekësuar me decenale të, kanë kalua njerëzit. Si në qënë? Se të vetëm dohoni si jetë. Baktia më akësh? Me bakti, po. Edhe bakti më akësh. Pas janë zët me majtë se i lopë, shumë se me tim të atë s'ka kush mu marë ma. E shka i lopë, dy maksimumit ishtë. Ka një krinia? Ka një krinia, shumë. Tu punëtorë zja edhe me të është me punu. Edhe punimet e tukës, jëmë bon shtreta se i dëllim me të është me thuje me frezua, shkën të 14.000 lekëshe. Edhe nuk e qëtë interesi shumë. Shumë jam dëtyruar me... Se jam marrë me hekrat ta njëtën, se kam marrë shkollën për atë punë, në vitin 84, kam marrë shkollën e mesme mekanike bujësore, edhe jam marrë me vegla, me kam freze, kam pasitëse. Fshati Kurte dhe gjithë fshatrat të mëllësisë male, po thuaj se bërtisim fshatrat e veta vetëm për munges rrugët, për munges ujet, e vetëmet arsye që ka braktisë fshatët e veta është veçëm për munges rrugët dhe ujt dhe dritash që i paguajnë gjitha ujt, dritat dhe taksat për rrugë, por kur nuk i marrin nga bashkia apo nga shteti. Dhe është shumë e trishtueshme ku sheh një fshat apo shumë fshatë shumë bukur mallësisë male që i kanë braktisur veçëm për shkak të rrugët apo për shkak të ujtë, shumë të shtushme. Falënderojmë gjithë banorët e Kurtes për mikpritjen e tyre. Falënderoj shumë për mikpritjen tuaj.